Por ai dua t'ju falenderoj për organizimin e këtij eventi, për vëmendjen e madhe që qyteti Lezhës me të gjithë ata që ndihmuan dhe kontribuan për këtë aktivitet. Dihet që Lezhë ka një histori të vjetër, një histori të bukur në sportin e mundjes. Unë i përgëzoj dhe shpresoj që ky aktivitet mos jetë i fundit në këtë qytet. Ju uroj shumë suksese djemve tanë, duke ditu që ky është aktivitet i parë i Federatës Shqiptare të Mundjes për këtë vit. Është një aktivitet shumë e rëndësishëm për sa i përket grup moshave U15 U17, ku mund të them me bindje të plotë ju jeni ardhmë e këtij sporti. Vëmendja e federatës, vëmendja e gjithë atyre që e duam këtë sport nuk mungon ndaj jush. Kështu që ju uroj sot shumë suksese, fitoj më i miri. Mens u përfaqësuan në kampionatin e pionerëve në vitin 1985, shpallën në kampion, në vitin 1986 kampion, për ekipën e trinjve në vitin 1987-1988 kampion kombëtar ndër vite, ka pasur një rezultat të shkëlqyer ndër vite si kampion kombëtar. Me ekipin e shpresave në vitin 1991 u përfaqësua me ekipin e shpresave deri në moshën 29 vjeç. Në kampionatin balkanik në Macedoni ka zënë vendin e dytë si në kampion balkanit. Me kombëtarën e të rriteve ka dhënë rezultate në vitin 1992 në Selanik Vesi si kampionat Grand Prix, edhe renditur i gjashti ndër 30 vendet. Pëllëm Gila. I ftojmë familjen, djalin e tij Cili dhe sa përmbajnë ndeshjen, presidenti i federatës i dorëzon edhe plaketën. Urojmë që të ndjekin vëmet e babait të tij zotit Pëllëm Gila. Dhe i falenderojmë për mbështetjen ndër vite familjes Mundjes. Mundja është pia e mundësave dhe është pia e gjithë atyre që kontribuojnë për këtë sport, dhe unë sot dua ta falenderoj personalisht, duke qenë se po takojmë edhe për herë të parë. E falenderoj nga zemra për atë që ka po bën për sportin e mundjes Lezhë, dhe ne si komunitet i themi zotit Ndreu dhe gjithë atyre që e duan këtë sport, që në mundje ka një vend veçantë dhe me një mirënjohje krejt simbolike. Unë dua ta falenderoj me këtë pllakat për atë që ka po bën dhe çka ka premtuar për këtë sport. Faleminderit. Ftojmë para jush trajnerin e madh Nazim Ulla për t'i dhënë dekoratën kryetarit të çarkut Agon Ivani. Jam me titullin e njoja kryetari i çarkut Lezhë, në respekt edhe për punën që ka bërë, që ka dhënë ekipin e Mundjes Besedja. Egzosh. Ska ma mirë se një kampion me dhuru këtë plakat. Kështu që falenderoj shumë Altin, sukses e ekipeve të jetë. Për së fundi jarë për marë fjallën, duke qenë se është një nga figurat më të shurat mundjes shqiptare, një nga figurat më të shurat të qytetit Lezhës, dhe sot kam kënaqësi që ti dërzoj këtë plakat si nderi mundjes shqiptare, sepse me të vërtet e meriton, dhe shpresoj shumë që këta të ri ta ndjekin, sepse ka një shembull që është më i miri mundshëm për mundi lezhan dhe për mundi shqiptare. Kështu që faleminderit. Duhet falenderoj presidentin e Mundjes, mjeshtin e madh Sej Pirzori, edhe sekretarin e federatës Zyti Rama. Dhe një falërim veçan kam për kryetarën e bashkisë, zotin Pierre Nau,
për investimin që po ban të sportin e Mundjes dhe që do investoj pap. Dhe për Eduard Mrecën, deputetin e minjohër, që po investojnë për sportin e Mundjes. Ju falenderoj shumë. Me tjetë një moment që e kam prit për ditësh, në radhë parë, jam mirë njohës për punën e vazhdueshme trajnerit Altin Shtefni, i cili me punën e tij ka arritur të na mbledh sot ta kthejmë në një pallat i cili Lezhi kishte munguar prej 50 viteve. Në radhë dytë, tim të uroj që ti me këtë dëshirë dhe me këtë seriozitet ta vazhdosh të punë.